Më 14 mars, tuneli i Murrizit u hap për qarkullim mes ceremonive festive, por jo shumë kohë më vonë lindën pikpyetje serioze mbi gatishmërinë reale të tij. Rreth 10 muaj pas inaugurimit, përdoruesit e rrugës nisën të vërenin probleme të dukshme në strukturë. Deputetja Denisa Vata, që e përshkon shpesh këtë aks për udhëtimet e saj drejt Tiranës, konstatoi plasaritje në mure dhe rrjedhje uji nga tavani. E alarmuar për sigurinë, ajo i filmoi dëmtimet dhe i publikoi pamjat. Pas reagimit të saj, autoriteti rrugor shqiptar konfirmoi me shkresë zyrtare drejtuar kuvendit se segmenti ku ndodhet tuneli nuk ishte dorëzuar ende për kolaudim, çka ngriti shqetësime të reja publike. Vata e cilësoi situatën skandaloze, ndërsa inxhinieri Xhevahir Ngjëqari theksoi se hapja një vepre të tillë pa akt kolaudimi përbën shkelje të rënd ligjore dhe rrezik potencial për qytetarët. Sipas tij, asnjë objekt, sado i vogël, nuk vihet në përdorim pa kontroll teknik. Nga ana tjetër, drejtori i ARSH-s, Ami Kozeli, i tha Birn se tuneli mbetet i sigurt pavarësisht mungesës së dokumentacionit përfundimtar, duke argumentuar se kolaudimi kryhet vetëm pasi të mbarojnë të gjitha punimet. Edhe kompania koncesionare Gjoka 87 deklaroi se defektet lidhen me punimet në tunelin ndihmës paralel dhe jo me probleme strukturore, duke pranuar njëkohësisht se hapja mund të ketë qenë e parakohshme për shkak të presionit publik. Projekti i rrugës së Arbrit, i nisur në vitin 2018, ka pësuar disa shtyrje afatësh. Megjithse tuneli u shpalli përfunduar, vetë palët pranojnë se punimet vazhdojnë ende. Specialistët kërkojnë analiza të detajuara teknike dhe garanci me shkrim për sigurinë, pasi mbetet e përqartë se kush do të mbajë përgjegjësi në rast incidenti.